Përshëndetje i dashur studenti UET. Gjatë kohës së studimeve të tua në universitet, janë disa rregulla për të ndjekur. Ato janë të pasqyruara edhe në aneks kontratën tuaj. Por një përmbledhje të shkurtër po ju e jap si vijon. Ti pranohesh të regjistrohesh në programet e studimit të ofruara në UET, kur paraqet dokumentet e nevojshme për lidhjen e kontratës, si dhe kryerjen e tarifës së caktuar, sipas kushteve përkatëse ndërmjeteje dhe UET. Regjistrimi i lëndëve duhet të bëhet brenda afatit të shpallur nga sekretaria mësimore. Nëse je në vitin e parë të studimeve, regjistrimi bëhet automatikisht nga sekretaria. Në vitin e dytë dhe të tretë, regjistrimin e lëndëve duhet ta bësh brenda afatit të shpallur te koordinatorja e programit të studimit që ndjek. Ti mund ta kryesh pa pagesë deri në një javë pas afatit të përcaktuar. Deri në 4 javë pas afatit, mund të regjistrohesh vetëm kundrejt kryerjes së pagesës përkatëse. Nëse paraqitesh më vonë se 4 javë pas afatit të vendosur për regjistrimin e lëndëve, atëherë ti nuk mund të regjistrohesh duke humbur kështu një semestër dhe je i detyruar të presësh regjistrimin për semestrin e ardhshëm. Frekuentimi i procesit mësimor në programet e ciklit të parë të studimeve bachelor është i detyrueshëm në masën 60%. Në programet e ciklit të dytë të studimeve, master, është i detyrueshëm në masën 80%. Nota përfundimtare në ciklin e parë të studimeve është rezultante e kombinimit të elementëve të mposhtëm. Për lëndët e tipologjisë 1, provimi përfundimtar 70% dhe 3 kolokiume me nga 10%. Për lëndët e tipologjisë 2, provimi përfundimtar 40%, provimi ndërmjetëm 30%, detyra e kursit 20%, si dhe niveli i diskutimit në seminare me 10%. Për lëndët e tipologjisë 3, janë 4 detyra praktike me nga 25%. Ti ke të drejtë të japësh provimin për një lëndë deri në 2 herë pa pagesë në sezonën e provimi dhe riprovimi. Në vijim, pas 2 mundësive të para, ty hynë në riprovim kundrejt pagesës përkatëse. Teza e riprovimit në bachelor për lëndët e tipologjisë 1 dhe 2 mbahet gjithnjë 70% të vlerës, kurse për lëndët e tipologjisë 3 mbahet gjithnjë 100% të vlerës. Teza e riprovimit në master mbahet gjithnjë 70% të vlerës. Në rast se te i kalon numrin e mungesave të lejuara, ti merr statusin nuk u kualifikua, duke humbur të drejtën për të hyrë në provimin përfundimtar të lëndës, të cilën duhet ta rifrekuentosh vitin pas ardhës kundrejt penalitetit përkatës. Ti ke të drejtë të përmirësosh vetëm 3 provime në një vit akademik në sezonin e riprovimeve, nga të cilat një pa pagesë. Praktika profesionale dhe punimi i diplomës nuk përmirësohet. Studenti që kërkon përmirësimin e notës provohet vetëm një herë për atë notë. Pas kësaj mbetet në fuqi nota me të cilën vlerësohet në fund. Ti duhet të përfundosh studimet brenda kozjatjes normale të programit të studimit, e cila, sipas legjislacionit në fuqi, për bachelor është 3 vite akademike, për masterin e shkencave është 2 vite akademike, për masterin profesional 1 vit e gjysëm akademik. Tarifa e shkollimit mbulon vetëm kozjatje normale të programit të studimit. Kozgjatja maksimale e programit të studimit në bachelor është 7 vite. Në masterin e shkencave është 6 vite dhe në masterin profesional është 4 vite. Sa më sipër përcaktohej në rregulloren e Universitetit Europian të Tiranës në përputhje me legjislacionin në fuqi. Akordimi i një viti shtesë të studimeve që të jepë ty me statusin përsëritës për te kozgjatjes normale të studimeve deri në diplomimin tënd, bëhet kundrejt pagesës. Në çdo rast, mos harro të mbash kontakte të rregullta me koordinatorin e programit të studimit që ti ndjek. Ajo do të ndihmojë të përshtatesh dhe të njohësh sa më mirë Universitetin Europian të Tiranës. Suksese!